paralajmërimi i ministrit Brendshëm Tahiri për të shtuar sigurinë gjatë natës në pikat e karburantit nuk rezultoi kot. Dy pika karburanti kanë rënë preje grabiteve në pakor. Sipas policisë, në orën 3 të mëngjesit, duke u kthyer hënë, dy grabitës me maska në fytyrë dhe me pistoleta në duar, janë afruar kësaj pike karburanti në Qafkashar. Nën kërcënimin e armëve, ata kanë arritur të marrin kasafortën e parave, duke u larguar më pas në drejtim të Durrësit. Dyshohet se grabitësit kanë marrë rreth 1 milion lekë që ishin parat e xhiros së djeshme. Pas denoncimit, forcat e rendit shkuan pranë pikës së grabitur dhe vendosën patrulla në superstratë. Por agresorët ishin të mirë përgatitur, duke qenë një hap përpara policisë. Para se të largoheshin, grabitësit kanë shkatruar serverin e kamerave të sigurisë, duke vështirësuar punën e policisë në identifikimin e tyre. Një tjetër pikë karburanti u grabit gjatë natës, këtë herë në qytetin e Krujës. Tre personat maskuar dhe të armatosur kanë kërcënuar punojësin e një karburanti, duke e marrë legët e xhiros së rreth 10.000 lekë. Ngjarja ndodhi rreth orës 1 në rrugën nacionale Kruj-Krast. Pak ditë më parë, ministri Tahiri kërkoi nga përfaqësuesit e kompanive të karburanteve që të vendosnin shërbim të automatizuar gjatë natës, si dhe kamera me cilësi të lartë, pikërisht për të shmangur grabitjet e tilla.